Lulet janë ende të freskta tek shtatorja e Edmond Hoxhës. Kjo shenjë se dikush i bëri nderime heroit në 25 vjetorin e vdekjes. Përveç familjarve, tek shtatorja në Junek që i mungojnë disa shkronja, bën homazhe zyrtarët komunal bashkë me asamblesë të partive opozitare, por aty nuk u dukën askush nga niveli qendror. Ndoshta edhe pas organizimit tonë kanë shkuar për homazhe, por nuk kemi informat. E motra e heroit, Lumnie Hoxha, që kujton me dhimbje lajmin për vrasjen e të vllajit, është zhgënjur në parinë e shtetit ndër vite, që nuk po tregojnë respektin e njëjtë për Edmond Hoxhën sikur për Zahir Pajazitin e Hakif Zeinullahun. E kom një veten shumë keq, shumë demoralizume kur e kom pasi është, domethënë, edi i hekun prej fotas, ka qenë për shembull Ilir Konoshevci që nën shtëpinë tonë të katrit i majmë fotografin, jo si këta tret që i komune, po të katrit edhe i lirin, se edhe i lirin e kanë pas shak, dhe më thonë shak të idealit. Mirë po, është kutur për mirësua, ja. Edhe Halit Alia, i bashkëluftari i heroit, është i paknaqur me trajtimin që i bëhet veprës së Edmond Hoxhës. Prandaj nështë ta kam jetë pak në hije, mirë po, Edmond është një personalitet shumë i madhë, një djallët i cili Kosovën gjithmonë ka po e çlirune prej Serbisë dhe unë mendoj që do është milon një vend më meritor, po do është edhe politikat edhe... Edmond Hoxha, Zahir Pajaziti e Hakif Zeinullahu u vran me 31 janar 1997 në Pestov të Vushtris nga forcat serbe.